Para ditën e sotme, ekzekutivi komunal ka mbajtur mbledhjen e rregullt javore të kryetarit të komunës dhe drejtorëve të drejtorive komunale. Në këtë mbledhje u diskutuan shumë pika me rëndësi për administrimin me sfidat dhe synimet e pushtetit lokal për projekte të ndryshme në interesin qytetar. Me theks të veçantë është diskutuar për përgatitjet për seancën e radhës së kuvendit të komunës. Ekzekutivi komunal është në përfundim të pikave që do t'i propozoj për seancën e radhës. Kryetari i komunës së Ferizajt Agimaliu ka njoftuar drejtorët e drejtorive komunale për aktivitetin e realizuar dhe planet afatshkurtra që synohen të realizohen. Në anën tjetër edhe drejtorët e drejtorive komunale kanë raportuar për punën e tyre javore, sfidat dhe sukseset që kanë shënuar në javën që po e lëm pas. Në këtë mbledhje është njoftuar gjithashtu për përgatitjet që ka bërë qeverisja lokale për të mirë pritur mërgimtarët. Me qërast, kryetari i Ferizajt Agimaliu ka theksuar se këtë vit është angazhuar me kapacitet të plot i gjithë mekanizmi komunal për të lehtësuar shërbimet e administratës ndaj bashkëqytetarëve. Janë bërë ndërhyrje edhe në rregullimin e trafikut rrugor, si dhe në rritjen e kapacitetit të ofrimit të shërbimeve shëndetësore, pa lënë anash edhe aktivitetet kulturore sportive që do të organizohen në kuadër të ditëve të diasporës, dhe ndërhyrje të tjera me qëllim që të përballohet fluksi i shtuar i shërbimeve lokale në këtë sezon veror.